un kam investuar faktisk gjithmonë edhe ana tjetër kam kam shumë qejf ekonominë edhe business. Un kam bërë kurse në shkollën nal për ekonomi këtu online Columbia University business. Po zoomin un përpara zoomit kam investuar me Apple qysh në kohë të para edhe kam kanë investitor edhe në Tesla kur shkune IPO public në 2008 kam kanë investitor i mall. Mos andaj bana një pause edhe mos andaj erdhi momenti që i founderi i Zoomit edhe timi i tij doshin me pru Zoomin prej në platform. Edhe un kam kanë vendosa që bëj një investitim sepse njaf management company e njaf managimin e Zoomit qysh në kohë. Edhe vendosa që të bëj një investim sepse shifsha si potencën që kishin qysh në kohën përpara se unë njaf kur kanë kanë edhe me Cisco system përpara ka kanë inxhinieri kryesor aty. E kam besuar forcat e tij në idenë e tij fantastike edhe në fakt shifet. Unë vendosa në atë kohë që të investoj në Zoom sepse shifsha që do të ishte një platform fantastike. Keqësisht pandemia për ne për endimoj Zoomin, po tash janë masat në rishme. Tani është tjetër gjë. Pra, do më thënë, ti bëj pak logaritun mirë, do më thënë, ti ke qenë investitor edhe tek Tesla, në fillimet e saj, ti ke qenë investitor edhe tek Apple, në fillimet e saj, dhe tani je investitor në Zoom. Tek Tesla dhe tek Apple, ti ke aksione, apo i ke hequr aksionet, nuk ke ma? Te Apple, jo, Tesla kam disa, po... është një numër i vogël, e kuptoj. E kuptoj. Jam edhe i vogël, jam se jam liru, janë, se kur shkojnë publik, prej private bëhen publik, atëherë pra, është gjakohën. Ti merr këto aksione për të kuptuar edhe ne, që ta kuptojnë edhe njerëzit se si është aksioner Lorenzo këtu. Nëpërmjet bursës, pra ti futesh në bursë, pra ti luan me bursën, ke qejf të luash me bursën në pjesën ekonomike apo jo? Me Zoomin, jo, me Zoomin është direct investitor, so platforma, të paraqitë platforma, platforma edhe bat investitor, janë për investitor privat, ose investitor në bazë bankave private, bankave të mëdha. Edhe unë kam kënë një njërë në investitor. Pa ka qënë direkt, pa dal për në përjet bursë. Pa shku, korrekt, pa shku në IPO, pa shku në bursë. Kurse tesh, normal, kush kanë publik, jam unë si të gjithë tjertë që mund blesh aksione në kompani, në gjithë kompani. Në gjithë kompani. Unë kam dësa aksione tesh që i kam i maj për long term, po nuk... Ba investime që kam fillu një investim tjetër tesh. Ku ke filluar investimin tjetër? Ma thuaj pak. Është një kompani që ban lenta mojo, po? Quhet, ban lente, po me ban lente me një flas nuk kena dal, po është një ban lente që ka një platform kompjuteristike mbrëm, që hapen dritaret, diftan masën idenat me komand, me voice command. Bota virtuale praktikisht. Virtuale, korrekt, ja. Edhe jep një komandë edhe tapën sa lërgë është këtu, kush flet, sa ora, so në kohë që i të bëve primet ndryshme. So, aty kam bestu... Qenka, leta quajmë nëse, aj sa kuptoj unë të pak, të në qenka ekvivalente e metaversit paka shumë? E metaversit, korrekt, për në anë tjetër të vizionit. Oke, e kuptoj, në form tjetër, pasaj është me lente, nuk është ma të sësit të mdhaja. Evolucioni malë. Korrekt, janë lente direkt, është shumë, është kompanija është këtu në California, në Silicon Valley, unë njëfë management company, so i besaj se unë qëtë më në kontrolloj management company, në kjo se management company, managementi është, ose administrata, është fuqishme, është e mirë, edhe do t'japili produkt mirë, atë i shifet gjitha punës. E kuptaj.